Kemi udhëtuar në këmbë hapërsisht 30 minuta. Besojmë se jemi në gjysmën e rrugës. Për ne që nuk bëjmë shumë shpesh ngjitje, është vështirësuar pak. Por ajo që shpresojmë të shohim atje, është shumë herë më e bukur se sa lodhe që po përjetojmë. Më me fat janë banorët e zonës, të cilët e ngjisin me kuaj rrugën e vështirë. Shfrytëzojmë pak kohën e freskët për të bërë një pushim të shkurtër. Kishe qenë përpara tek livadat e Ketit? Jo, nuk kisha qenë, është herë parë që vi. Me thënë drejtën, po ndihem mirë që po eksploroj. Zonën e njeh? Është origjina babit. Me thënë drejtën, çfarë më ka thënë babi, çfarë më ka treguar për vendin e vet, për vend lindjen, por vet nuk kam qenë. E vështirë ngjitja? Jo, as pak. Domethënë, është malore, por jo shumë e vështirë. Natyrë shumë e qetë, ari shumë i pastër, me një lloj ndryshimi drastik. Me atë ku jetëm në qytet, më pëlqen shumë, nuk kam çfarë të them. Gjithemi.